Më falni pak për zërin, por jam pak me grip. Pra, s'ka vjedhje është serveri im, por nuk kemi Robuxa. Dhe s'e kam hap dot. Kjo është serveri i shokut tim NS. Dhe i bëjmë join. Aty nuk aty brenda nuk është, kështu që jemi rahat sepse nuk na vjedhin. Telefonin kështu, siç siç shikojmë s'paska asnjë njeri. Dhe ky është avatari im. Marrim lekët e Los Tralalelitas, se bëjmë keep playing. Po. Ky bërë për patapimi e pata marrë për me krijuar një gjë, po nuk u krijua sepse iku. Dhe unë harrova që ta krijoj. Këtu sipër s'kemi asgjë. Dhe këtu kemi këto. Cilat janë figurat e mia dhe na duhet pak namat mamat dhe 100 trilion për të bërë rebirth një ri dhe të na dalë një slot këtu. Presim pak, sepse për një orë 13 minuta është Taco Tuesday. Më falni për pash një gjë. Dhe siç e thash tek shorti i kaluar, pra në qoftë se vëm 100 subscribe, unë do dal me ftyrë 30 minuta dhe T'ja ndali muzikën Besin s'kena asnjërin për momentin Diamond in the sky. Më ka fiksu këngë aty në tek një kështu si quhet ai Got Talent jo në Shqipëri është një në Amerikë Amerika më duket Got Talent Shohim jeni këtu te Top Earns Top njëshi është në fire, kënjën Gu, nuk di a ka një shqiptar këto Seb Okej Po top ishin, kush është? Ui, ja këtë gjithë sa pa punë aplikacion Që është sa marrë Ah. Top Steals. Po. Më top ishin është 9.21 k, cili unë kam shumë pak. Kam vetëm 501 steals, të thënë vjedhje. So few. Ha ha ha. Bëjmë një foto? Jo, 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 jo. Sepse nuk na lejon. Heqim. Pa, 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 hua e sa burë. Ja, se bërë pa, s'të kapim fare. E heqim. S'po na del asgjë. Po, Jam duke parë atë steak me, me Kilës edhe me Semin. Mos gabofsha. Jashtë po bje shumë shi. Blu, blu, blu. Unë jam Enes. Në qoftë se për që s'e dini, unë e kam emrin Enes, shkurt Nesi. Dhe përshëndetje, për ju që s'e dini, unë jam Enes. Dhe ka shumë video prej meje në YouTube. Bam. Fluturoj! A sigur që ishte edhe një real. Të i kam marrë sa për kështu sa për fish. Të bërë... He, tu... Tek... Tek base aquatic Më duhen edhe tre brainrota. Kush i ka, të më shkruaj në komente. Ta bëj shok. Se më duhet të duhet ose Eviledon ose Orkaledon ose Tralaledon ose ndonjë gjë tjetër që të keni ju. Ju ose se kam kërkuar tek shokët e mi, por nuk kanë. Që ose doni të ndroni Eviledon, ju jap një mjetë tjera bicikletera, los chicleteras, edhe ose kët, kët edhe kët. 120 milion për sekund. Kam shumë lag sepse s'kam shumë internet. Dhe faleminderit që ishit me mua. Dhe kjo është videoja për sot. Shpresoj që ketë pëlqyer dhe shihemi.